Përshëndetje vëllezër dhe motra. Falenderoj Perëndinë e gjallë edhe për këtë ditë që na dha mundësinë që të mbledhemi përsëri bashkë. Është e mirë thot fjala e Zotit, ku vëllezër dhe motra mbledhen së gjithë bashkë për të adhuruar Perëndinë e gjallë, për të lavdëruar atë. Edhe për t'i dhënë lavdi vetëm Perëndisë së gjallë. Dhe sot është një ditë, dita e parë e javës që thot fjala e Zotit, e në ditën e parë të javës Zoti vjen dhe na viziton, na ngushëllon, na bën të shenjë çdo ditë, vëllezër dhe motra. Kjo ditë është një ditë e veçantë. Pse është një ditë e veçantë? Sepse kemi mundësi që të marrim nga trupi dhe gjaku i Jezus Krishtit. Kjo e bën një ditë më të veçantë, sepse çdo ditë të jetës tonë jemi përpara Perëndisë. Edhe çdo ditë kemi mundësi që t'i kërkojmë Zotit falje, hir, dhe çdo ditë kemi mundësi që t'i kërkojmë Zotit tonë të mrekullueshëm dashurinë e Tij. Edhe çdo ditë vjen Zoti dhe na viziton dhe na ngushëllon, vëllezër dhe motra. Dhe çdo ditë thot fjala e Zotit ka pikëllimin e vet, ka atë gjërat e veta që kalon njeriu në këtë jetë. Domos edhe ne kemi dorën e Zotit që na forcon. Kemi dorën e Zotit që na ngushëllon. Çdo ditë ecim me Perëndinë tonë të gjallë. Çdo ditë djalli vjen, domos edhe çdo ditë, çdo sekond Zoti vjen më i fuqishëm. Dhe kjo është arma që edhe vllai që tha, fjala e Zotit është arma jonë, vëllezër dhe motra. Nëpërmjet fjalës së Zotit ne ngushëllohemi, na flet Perëndia, na mëson Zoti, sepse jemi ata nxënësit e Perëndisë, vëllezër dhe motra. Këto ditët që ne jetojmë këtu në tokë, jemi nxënësit e Perëndisë. Edhe kjo duhet ta ndjejmë veten tonë nxënës të Jezus Krishtit. Nuk ka rëndësi çfarë tip unë bën, nga kush je, nga kush vend je, por mos e rëndësishme është që të ndjesh veten tënde në zemrën tënde të jesh nxënës i Jezus Krishtit. Edhe falenderojmë Perëndinë e gjallë, vëllezër dhe motra. Edhe ajo çfarë Zoti do nga ne, shikojmë me hirin e Perëndisë në fjalën e Perëndisë. Do të lexoja disa vargje nga fjala e Zotit. E dim shumë mirë librin e Jonas, edhe çfarë Zoti lejovi në jetën e Jonas. Vamos tek faqja 943, vëllezër dhe motra. Shikojmë lutjen e Jonas nga barku i peshkut dhe çlirimi i tij. Zoti kishte përgatitur një peshk të madh dhe të ngëlltiste Jonan. Dhe Jona qëndroi 3 ditë dhe 3 net në barkun e peshkut. Atëherë Jona i u lut Zotit, Perëndisë të tij nga barku i peshkut dhe tha: "Në fatkeqësi time i thirra Zotit dhe ai më përgjigj." Dhe gjiri i Sheolit i thirra nga gjiri i Sheolit i thirra dhe ti e dëgjove zërin tim. Me hodhe në një vend të thellë në zemër të detëve, rryma më mori dhe gjithë ndallët e tua dhe valët e tua më kaluan sipër. Atëherë thash: "U dëpova nga prania jote. Megjithatë, do të shikoj akoma në drejtësi në drejtim të tempullit tënd të shenjtë. Urat më kanë rrethuar deri në shpirt. Nera më ka mbështjell. Algat u mblodhën rreth kokës sime. Zbrita deri në themelin e valëve, toka mbylli shufrat e saj pas meje për gjithnjë, por ti e ngrite jetën time nga gropa, o Zot, Perëndia im. Kur shpirti im po ligështohej brenda meja, kujtova Zotin, dhe lutja ime arriti deri te ti, në tempullin tënd të shenjtë. Ata që japin pas kotësive të rrem, braktisin vetë burimin e hirit të tyre, por unë me zëra lëvdimi do të ofroj flijime dhe do të plotësoj betimet që kam bërë, shpëtimi i përket Zotit." Atëherë Zoti i foli peshkut dhe peshku e voli Jonan në bregë. Lavdi emrit të Perëndisë së gjallë, vëllezër dhe motra, të një histori që Perëndia na mëson shumë gjëra. Perëndia na mëson besimin që Jona kishte, omos në rrugën e përditshme ne si fëmijët e Perëndisë, vëllezër dhe motra, mund të bëjmë të njëjtin gjë çfarë bëri Jona. Mund të largohemi nga rruga që Zoti do. Mund të mos dëgjojmë zërin e Perëndisë. Mund mos të dëgjojmë atë çfarë do Zoti që ne të bëjmë jetën tonë, vëllezër dhe motra. Dhe kjo është e rëndësishme të kujtojmë atje ku ne jemi, që është një Perëndi nga kuqia. Është një Perëndi që dëgjojmë, është një Perëndi që pret me dashurin për fëmijët e ti. Ku ti je aty në shtëpinë tënde, në dhomën tënde, ku ti ndodhesh në gjendjen shpirtërore që ti je, kujto dhe kthej sytë tek Jezusi Krishti.
nga dëshira e zemrës tënde, thërriti Jezusit. Kështu bëri dhe Jonaja. Në barkun e peshkut, thot, u kujtua dhe i thërriti Jezusit. Edhe Jezusit çfarë bëri? E dënovi, në asnjë mënyrë. Jezusi e priste që t'i thërriste. Edhe kishtë përgatitur Zotin, kishtë një plan të mrekullueshëm Jezus Krishti, për çdo njëri nga ne. Në qovë se ne jemi të rend, në qovë se ne nuk kalon mirë në gjendje tonë shpirtërore, nuk ndihemi mirë në familjen tonë, duhet t'i thërrasim Perëndisë tonë të gjallë. Në çdo kohë, në çdo moment, në çdo situatë që ti të ndodhesh, duhet t'i thërrasësh Jezus Krishtin, siç bëri vllai jon Jonas, vëllezër dhe motra, edhe ai ishte më keq, ishte në barkun e peshkut. Edhe aty ku mund të dëgjoj Zoti, edhe aty Zoti mund të dëgjoj. Kudo që ti ndodhesh, kudo që u ndodhem, Zoti mund të na dëgjoj. Se është i plot fuqishëm për ndjarin e gjallë. Është i kudo ndodhur. Prandaj thotë dhe në fjalën e Zotit, futu në dhomën tënde, thotë, futu në dhomën tënde. Aty në vetmin tënde ku ti je. Dhe lutu Perëndisë tënde. Hape zemrën tënde Zotit, e Zotit do të dëgjoj. Zoti do të vijë dhe do të vizitojë me frymën e tënde, me frymën e tij të shenjtë. Zoti do vijë dhe do të mbushëllojë, do të japi paqe në zemrën e Perëndisë. Është mirë që ti jetosh me Jezus Krishtin. Vëzë dhe motra, është vërtet hir i Zotit që na ban gjallë, vëzë dhe motra, mos është edhe gëzim që ti jetojmë me Perëndinë gjallë. Shikoni të gjithë njerëzit hecin pa ditur se ku. Mbredhin pa ditur se ku, lodhen pa ditur për çfarë. Të gjitha gjërat do t'i lëm një ditë këtu. Po mos ne e dim për çfarë po heci. Ne e dim, vëllezër e motra, për çfarë po lexojmë fjalën e Perëndisë. Ne e dim kohën të dielën për shembull, që njerëzit e tjerë lëvizin në çdo vend, ne e dim pse këtë një orë ja kushtojnë Perëndisë së gjallë. Vim në kishën e Zotit, sepse kush i pëlqen Zotit. Të mbledhen të gjithë vëllezërit bashkë fjala e Zotit. Edhe me fjalë ngushëlluese, me fjalë nga fjala e Perëndisë, të ndërtojnë njëri tjetrin këtë fjalë e Zotit. Edhe të presim në prezencën e tij që Zotit na udhëheqi dhe Zotit na drejtoi zemrat tona dhe zemrat tona. Prandaj është e rëndësishme që jeta jon ti pëlqej Perëndisë. Jeta jon ti jetë përpara Perëndisë si një dhambë e ndezur dhe zemrat tona, që ti jemi gati për të shërbyer atij, të jemi gati që ai të vijë në marrë. Kjo është ajo çfarë Zoti ndon nga ne. Përgatisim zemrat tona, vëllezër dhe motra, edhe t'i kërkojmë Zotit hir dhe mëshirë. Kështu thotë fjala e Zotit, në fatkeqësi time i thërrita Zotit, ndaj imi të gjith, nga gjiri i Sheolit i thira dhe ti e dëgjove zemrën tim, zërin tim. Reshti 3 aty ku lexuam. Në qovë se neve ndodhemi në diçka në jetën tonë, mos ki frikë vesh për para Perëndisë. Mos thoj, bo, Zoti mua nuk më dëgjon. Kështu si i kam bërë unë gjërat, nuk më dëgjon Zoti. Është shumë larë meje Perëndia. Merë guxim. Merë një vendim në jetën tënde. Duhet të kthehem tek prania e Perëndisë së gjallë. Mos të qëndroj akoma atje ku unë jam, në hallin, në problemin tim, në vuajtjet e mia, në mendimet që vinë i lihu vendos në kokën time dhe në mendje time. Shiko, Zoti ka braktisur, shiko, Zoti ka harruar, shiko, Zoti nuk të do. Tu e në gjërat e të lihut, Zoti na do, vëllezër dhe motra. Zoti është ai që na jep forcë dhe na ngushëllon çdo ditë dhe na pret që të vëmë në ngushëllim, na ngushëlloj Zoti, vëllezër dhe motra, në praninë e tij. Prandaj duhet të kemi guxim e duhet të themi, Zot, unë kshu jam. Jam i dobët, jam mëkatar, nuk bëhet të çfarë ti do në jetën time. Më jep forcë, o Zot, më ngushëllo, o Zot, më jep dashurinë tënde, më jep që të të dua, më jep që të dua njerëzit për rreth, më jep që të dua fjalën tënde, që të dua ty më shumë se çdo gjë tjetër, me përulësi dhe dashuri, vëllezër dhe motra. Këtë do Zoti në zemrat tona, të jemi të përulur, të jemi të dashur siç Jezusi që i dashur. Në çdo vend Jezusi ku shkonte, jepte dashuri. Edhe në ditën e fundit, në momentin e fundit, kur Zoti qenë në krysh,
dy njerëz të tjerë që janë në kratë të djathtë dhe në kratë të majtë, çfarë bëri Zoti? Prapë tregovi dashurinë e tij. Si e tregovi dashurinë e tij, duke falur përsëri të gjithë njerëzit që i kishin qelluar, duke i thënë shumë gjëra, Zoti tha, "Vat, fali, sepse ata nuk dinë çfarë bëjnë." Edhe tregovi dashuri Jezusit dhe Zotit motra. Edhe me këtë dashuri këtë do Zoti të na japë dhe neve dashuri, na mësoj nga fjala e tij me dashurinë e tij, që askush nuk duhet të na ndajë nga dashuria e Perëndisë. Askush, thot fjala e Zotit dhe Zotit motra. Në hirin e Zotit lexojmë në disa vargje të tjera, tek 183 faqa dhe Zotit motra, te Romakët 8, te 31, rreshtet. Çfarë të themi pra për këto gjëra? Në qoftë se Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundra nesh? Askush, vëllezër dhe motra. Qoftë se Zoti është aty ynë, drejtuesi i jetës tonë, askush nuk do të jetë kundra nesh. Do të vinë probleme, do të vinë mundime, do të vinë dallë të mbyllura përpara jetës tënde, përpara familjes tënde, por mos ta dish që Zoti është me ty. Në çdo provë, në çdo lloj sprove që ti kalosh, provë që ti kalon, ta dish që më mbrapa vjen bekimi i Perëndisë. Vjen dashuria e Zotit, vjen ngushëllimi i Perëndisë me Zotin e motra. Edhe askush nuk thot fjala e Zotit, askush nuk do të më ndaj Zot nga dashuria e Perëndisë. Sepse ai që nuk e kurseu birin e vet, por e dha për të gjithë ne, qysh nuk do të na adhuroj të gjithë këta gjërat bashkë me të. Kush do t'i padis të zgjedhurit e Perëndisë? Perëndia është ai që ish fajson. Kush është ai që do t'i dënoj? Krishti është ai që vdiq, por për më tepër ai u ringjall. Ai është në të djathtë të Perëndisë dhe ai ndërmjetëson për ne. Falenderojmë Zotin dhe Zërë Motra për Jezus Krishtin që është ndërmjetësuesi ynë. Është ai që ndërhyn tek Ati ynë për neve. Për ty personalisht, Zoti lutet për ty. Falenderojmë Zotin, që ai vdiq në kryq për mëkatet tona, edhe na do përsëri, e na ngushëllon përsëri vëllezër dhe motra. Dhe kjo është ajo që në pjesë provash në jetën tonë, sepse njeriu kalon vështërsi vëllezër dhe motra, të kujtojmë Jezus Krishtin, të kujtojmë dashurinë e tij, të kujtojmë vëllezër dhe motra që Zoti na do. Ati ku ti ndodhe, Zoti na do edhe na pret me padurim që ti kërkojmë ati. Na pret me një zemër të madhe, me një dashuri të përjetshme, që të vetë edhe ti thrasim emrin e Zotit. Ku ti ndodhe, thirrje atë, emri Zotit ka fuqi. Emri Zotit ka fuqi të shpëtoj, emri Jezus Krishtit ka fuqi të shëroj, emri Jezus Krishtit ka fuqi që të nxjerrë nga palta e moçalit ati ku ti ndodhesh, e të sjelli në dritë ku drita është vetëm Jezus Krishti, të largohesh nga errësira e botës e të sjelli Zotin në dritën e tij. Emri i Zotit ka fuqi, omos. Asnjë emër tjetër nuk ka. Vetëm emri i Perëndisë tonë të gjallë ka fuqi të ndryshojë dhe të bekojë edhe të shpëtojë. Kjo është e rëndësishme që Jezusi vjen edhe na shpëton. Jezusi vjen edhe na ngushëllon. Jezusi vjen në mendimet e tona të tepërta, në drejtimin e tonë të jetës dhe zemota që mendojmë shumë, duhet të arrim shumë gjëra për të bërë në jetën tonë. Hajtë të bëjmë edhe këtë, hajtë të bëjmë edhe këtë, hajtë të bëjmë edhe këtë. O mos Jezusi thot, kërko më parë mbretërinë e Perëndisë. Edhe të gjitha gjërat do të shtojnë. Të gjitha gjërat e tjera do të bëhen, thot Zoti. Unë do të të bekoj, thot Perëndia i gjallë. Edhe prandaj dhe zemota është e rëndësishme të kërkojmë për herë të parë Zot, çfarë ti do në jetën time? Zot, çfarë ti do që unë të bëj për ty? Atë pak çfarë ti mundesh. Ma mos bëj me një zemër të pastër. Bëj me një zemër të cilëtër. Bëj me një zemër po e bën për Perëndinë e gjallë. Nëse ti pët mundësia që të flasësh fjalën e Zotit, lejo Zotin në zemrën tënde që tu dhëshi ai. Sepse ne si njerëz nuk dimë të flasim. Ne si njerëz bëjmë shumë gabime. Ma mos po fryma e Zotit vjen. Edhe të uheq, Zoti di që të flasit, Zoti di problemin e vllajt ose motrës që po të dëgjon, Zoti di personin që të sjell përpara teje, që ti t'i flasësh, dhe çdo ditë duhet të mbushemi prej fjalës së Perëndisë, sepse është e rëndësishme që të mbushemi, të marrim nga fjala e Zotit, edhe t'i japim
nga fjala e Zotit. Vetë Jezusin që piri i Perëndis të natën e kalonte në lutje. Të mirë të udhëheqje nga Perëndia, ta drejtohet te Perëndia të tij të forcë, Zotit, kur ai jetonte këtu në tokë. Dishepujt i zinte gjumi, edhe Jezusi mos lutesh. Pse? Sepse donte udhëheqje nga ati i tij. Edhe kështu edhe ne, vëllezër dhe motra. Atë pak minuta, atë pak kohë të jetës tonë që na dhuron Perëndia, le t'ia kushtojmë atij nëpërmjet lutjes, nëpërmjet fjalës së Perëndis, nëpërmjet zëmbjellës së bashkuj, sa të kemi mundësi. Çdo ditë pak më shumë, 2 minuta më shumë, 3 minuta më shumë me Jezus Krishtin, sepse duam t'i ngjajmë Jezusin. Duam t'i pëlqejmë atij, duam që të adhurojmë emrin e tij të lartë, vëllezër dhe motra. Prandaj thot fjala e Zotit, kush do t'i papis të zgjedhur të Perëndis? Perëndia është ai që i shfaqson. Perëndia është ai që i mbushëllon. Perëndia është ai që i fal mëkatet. Perëndia vetë, vëllezër dhe motra, u dëvem për para fronit të tij, qofse ne do të ecim sipas fjalës së tij, do të na thotë, eja, fëmija him. Këtë duam të dëgjojmë nga Zoti, vëllezër dhe motra. Duhet të dëgjojmë fjalën që ta thotë eja biri im, eja bija ime. Kjo është ajo e rëndësishme, kjo është ajo rrugë që ne kemi zgjedhur dhe të ecim me Perëndin tonë të gjallë. Do të thuash, nuk ka shumë besimtar që i besojnë Zotit. Zoti ka veprën e tij për të bërë kudo. Zoti do t'i bjeri fëmijët e tij në kohën e dur, në momentin e dur. Mos ne pak që jemi, duam t'i shërbejmë Perëndisë tonë të gjatë, duam t'i japim zemrën tonë të gjithë Jezus Krishtit. Kjo është e rëndësishme. T'i japim zemrën tonë Jezus Krishtit, edhe Zoti të vijë edhe të veprojë, të vijë edhe ta mbushë zemrën tonë, të vijë edhe ta pastrojë zemrën tonë nga çdo ditë edhe më shumë, që t'jemi të denjë dhe të shenjë përpara Perëndisë së gjatë, edhe t'vijë Zoti edhe të veprojë me neve dhe me jetën tonë, vëllezër dhe motra. Kjo është ajo çfarë Zoti do. Reshti më poshtë, kush është ai që do t'i dënoj? Krishti është ai që vdiq, po për më tepër ai u ringjall. Ai është në të djathtë të Perëndisë dhe ai dhe mjetëson për ne. Kjo që tha vëllezër dhe motra, Zoti është ai që vdiq në krysh për neve, Zoti është ai që ndërmjetëson tek ati për neve, vëllezër dhe motra, dhe kemi një ngushëlldhues, kemi vëllezër dhe motra një person që lutet për ne, aty Jezus Krishti, biri i Perëndis, që lutet për ty dhe për mua. Nuk je vetëm në këtë botë që ti jeton këtu, nuk je vetëm. Ke Zotin pranë teje, ke Jezus Krishti që ti jep forcë çdo ditë edhe më shumë. Kjo është e rëndësishme, vëllezër dhe motra, të duam Perëndin e gjallë edhe të lëmë jetën tonë në dorën e tij. Kush do të na ndajë nga dashuria e Krishtit? Pikëdhimi, angushtica, a përndjekja, a uria, a të zhveshurit, a reziku, a shpata, as kush nga këto gjera nuk do të nëndaj nga dashuria e Perëndis. As mundimet nuk do të nëndaj, as lodhja nuk do të nëndaj, as vapa, as skamja, as uria, thot fjala e Zotit, as në gjerë nuk do të nëndaj nga dashuria e Perëndis, sepse aty është një dashuri e përjetshme. Është e panohshme dashuria e Zotit. Ka për të gjithë dashuri Zotit. Të gjithë personalisht ka dashurinë e vetë, si që një prindë që i do fëmijët e tij pa përjashtim, nuk i davon. Nuk i jep të voglin e do më shumë edhe të madhin nuk e do, ose të mesmin e do më shumë. Dashuria e Zotit është e gjithë e njëjtë. Kështu është edhe prindi, i do të gjithë të njëjtë. Llogariteni, prindi që është prindi është njerëzor, do më të mirë e fëmijës së vet, por mos aty që është në qiell, që të lavdërohet gjithmonë emri i tij, që është aty ynë qiellor, nuk na do më shumë se baba ynë. Edhe kujdeset me ne, edhe na flet, edhe na mëson rrugën që duhet të ecim. Ajo që është, duhet ta dëgjojmë zërin e Perëndisë gjallë. Bariu i mirë është Jezus Krishti, ai kujdeset për delet e veta. Ai është që na ngushëllon, vëllezër dhe motra. Prandaj ta duam edhe të jemi fëmijët e Perëndisë. Siç është shkruar për ty, po vitemi gjithë ditën, u numëruam si delet për të erë
por në të gjitha këto gjëra ne jemi më shumë se fitimtar për hir të atij që na ndeshi. Jemi më shumë se fitimtar vëllezër dhe motra për hir të Jezus Krishtit. Asnjë gjë nuk bëhet me forcë, asnjë gjë nuk bëhet me mundim, por gjithçka bëhet nëpërmjet frymës së Perëndis. Gjithçka vëllezër dhe motra është Zoti përpara nesh, edhe ai na udhëheq vëllezër dhe motra. Dhe falenderojmë Perëndin e gjallë që ai është fitimtar, ne jemi fitimtar bashkë me te. Sepse unë jam i bindur se as vdekja, as jeta, as engjëj, as pushtetet, as fuqia, dhe as gjërat e tashme, dhe as gjërat e ardhme, as lartësit, as sëmundësit, as në një tjetër krijesë, nuk do të mund të na ndalë nga dashuria e Perëndis që është në Jezus Krishtin, Zotin tonë. Të gjitha këto gjëra, vëllezër dhe motra, nuk do të na ndalë. Nuk do të na ndalojnë të lavdëruar i Zotin tonë. Nuk do të na ndalojnë të hecim me Jezus Krishtin, vëllezër dhe motra. Zemra jonë të jetë fitimtare me Jezus Krishtin, sepse Zoti ka mundur gjithçka. Mund të vinë problemet, ama nëse ne i thërrasim Jezus Krishtin si Jonas i thërriti nga barku i peshkut, edhe ne në çdo problem që të kemi, le të thërrasim Jezusin. Do vi Jezusi dhe të na shpëtojë nga zemra. Do vi Jezusi dhe të na ngushëllojë. Edhe prandaj ne nuk do të bëjmë brapa në asnjë mënyrë. Mund të vinë probleme në jetën tonë, ama fjala e Zotit na thotë askush nuk do të na ndajë nga dashuria e Perëndisë. Askush nuk do të na ndaj që të quemi dhe të jemi bijë të Perëndisë së gjallë. Falenderojmë Zotin dhe zërin motra. I lutem i Perëndisë për të gjithë veprën që do të bëjmë këtu në Shqipëri, për gjithë juve dhe zërin motra dhe Zotit na bekoj, edhe juve të na keni në lutje, sepse kemi nevojë njëri tjetrin. Siç ne kemi nevojë për Zotin edhe ju keni nevojë për Zotin. Të gjithë ai na ka mbështjellë zërin. Ai na ka bërë një familje të madhe. Ai na ka sjellë në kishën e tij. Falenderojmë Zotin. Zoti na bekoft e na ngushëllof për gjithçka. Amin.